juftoj të në ndihnin në lezimin e librit Kishat e Shqipërisë, Historia, Arkitektura, shekujt nga i 4 tek i 15, me autor profesor doktor Aleksandër Meksi. Sot do të vazhdojmë me përshkrimin e Butrintit. Jemi gjithnjë në nëntemën Kishat një nefshe të mbuluara me çati druri. Konkretisht nga ky libër i profesor doktor Aleksandër Meksit do të lexojmë: Kisha numër 1, Kisha numër 2, Kishat e Komanit, Kalaja e Dalmacës, Kisha Katedrale dhe Kisha e Shëngjergjit. Në Butrint ruhen dy kapela në gjendje rënoje, të cilat duke gjykuar nga thjeshtësia dhe nga teknika e ndërtimit mureve me gur gëlqeror, të lidhur këto me llaç gëlqereje të rrallë dhe me tullat vendosura ndërmjet radhëve të gurve, zakonisht nga një tull dhe shumë rrallë nga dy njëra mbi tjetrën, ne menduam se do të jenë ndërtimet shekujve të 9 deri të 10. Sidoqoftë, gërmimet në zonën ku ndodhen ato mund të japin të dhëna të sigurta për vendosjen në kohë të tyre. Fillojmë me kishën numër 1. Ndodhet në anën veriore të baptisterit paleokristian dhe muri jugor i saj është i ndërtuar mbi një mur të tij. Muret e kishës ruhen në lartësi të ndryshme. Ajo me planimetri drejtkëndshe përbëhet nga naosi, narteksi i vonë dhe mjedisi i altarit, i cili në anën lindore përfundon me një apsid gjysëm rrethore. Në narteks hyet nga një port në anën perëndimore. Prej tij kalohet në naos, i cili ka patur edhe dy porta të tjera në anën veriore dhe jugore, të cilat sot janë të murosura. Ikonostasi është prej murature guri dhe ka dy porta. Muri i tij nuk lidhet me muret e kishës. Muratura e kishës është ndërtuar me gur gëlqeror të lidhur me llaç gëlqereje. Rrallë janë përdorur edhe tullet të vendosur ndërmjet radhëve të gurve, zakonisht nga një tull dhe shumë rrallë nga dy njëra mbi tjetrën. Kisha numër 2. Ndodhet pranë mureve rrethuese antike në afërsi të portës së liqenit Skea. Ajo vendoset tërthor murit rrethues, i cili shërben si muri perëndimor i kishës. Në kish hyet nga dy porta, njëra në murin verior dhe tjetra në atë jugor sot e murosur. Muret e kishës janë ndërtuar me të njëjtën teknik ndërtimi si të kishës së parë. Datimi i këtyre dy kapelave është i vështirë, jo vetëm për vetë karakterin fragmentar të ruajtjes së tyre, por edhe për teknikën mjaft të rëndom të ndërtimit. Si kohë mundshme e ndërtimit të tyre, duhet të jenë shekujt e 9 dhe deri të 10. Kishat e Komanit. Kalaja e Dalmacës. Në fundin e shekullit të 19, zbulimet e rastit në Kalan e Dalmacës në fshatin Koman të Pukës të varreve me inventar të objekteve arkeologike tërhoqën vëmendjen e një sërë studiuesësh që i pagzuan gjetjet me emërtimin Kultura e Komanit. Gërmimet sistematike arkeologike janë kryer këtu në fillimin e viteve 60 dhe në vitet 80 të shekullit 20 nga Zoti Spahiu. Në vitet e fundit, një ekspedite përbashkët shqiptaro-franceze në ndrejtimin e Etleva në Albanit, po kryen gërmime sistematike në të gjithë vend banimin e Komanit dhe me një vështrim edhe në luginën e poshtme të lumit Drin. Gjetjet e strukturave të reja murale flasin për një aktivitet mbrojtës, të nevojshëm tashmë për përballjen e dyndjeve barbare të gotëve e avaroslavëve. Kërkimet e viteve të fundit, veç lagjeve të banimit dhe aktivitetit prodhues, evidentuan edhe praninë e mjaft kishave të cilat dëshmojnë lidhjen e vend banimit dhe varrezave të Komanit me krishterimin e hershëm. Evidentimi i një numri jo të vogël kishash dhe nxjerrja në dritë e disave prej tyre është një arritje e rëndësishme.
Ato bashkëshoqërojnë vendbanimin që në lindjen e tij nga fundi i antikitetit vonë dhe vijojnë në mesjetën e hershme, pikërisht në intervalin kohor të shekujve 7 deri të 8 pas Krishtit. Ndërkohë janë evidentuar gjurmët e 7 kishave, ndërsa gjykohet se nga ndërtimet fillestare deri në shekullin e 18, numri përgjithshëm i kishave të dokumentuara arrin në 12. Përto janë ruajtur edhe emrat e disa prej tyre si Shën Koli, Shën Mihili, Shën Gjergji, Shën Jani, Shën Andrea, Shën Marku, Shën Dreu. Deri më sot janë zbuluar dhe studiuar thuajse plotësisht dy kisha, Katedralja dhe kisha e Shën Gjergjit. Kisha Katedrale ndodhet në shpatin perëndimor të vendbanimit ku rreth shekullit të 9 mbi ndërtime më të hershme ngrihen dy kisha. Njëra prej tyre është një kishë vogël, ndërsa tjetra është Katedralja. Gërmimet dhe sondazhet në të kanë vazhduar për disa vite dhe së fundi pas daljes së saj në dritë në fazën përpara braktisjes e shkatrimit, një fushatë sondazhesh e vitit 2019 i njohu arkeologët me ndryshimet e saj në shekuj. Katedralja paraqet një kishë një nefshe me përmasa të planit 6 me 5 metra e 20 cm. Në anën lindore ndodhet apsida gjysmë rrethore, ndërsa një korridor anësor është në anën veriore të saj. Me atë mjedis aneks që u përdor më vonë edhe si varez, kisha lidhej me disa hapësira të mbuluara me harqe në murin verior. Kisha nuk ka narteks, në të hyjet drejt për së drejti nëpërmjet portës në murin perëndimor, e cila është hyrja kryesore në të, si dhe nga një portë në murin një gorë që e lidh me sallën përpara sanktuarit dhe një tjetër që i takon sanktuarit. Në zonën e sanktuarit, dyshemeja vjen në ngjitje drejt lindjes me 5 këmbë shkallë njëra pas tjetrës prej gurësh të skuadruar, e duke ndjekur në këtë mënyrë terrenin shkëmbor nën dysheme, derisa shkohet tek tryeza e altarit dhe platforma përpara apsidës dhe sintronit me dy shkallë, ndenjse këto për klerin dhe në mes froni për peshkopin. Në zonën e sanktuarit kanë dalë në dritë elemente të mobilimit liturgjik, ashtu edhe fragmente të shumta të tyre dhe tri shtresa të pikturës murale. Dy vaska liturgjike prej guri shtufi janë në të dy anë të apsidës, nërsa në fazën e fundit kemi banketa në muret e nefit, si dhe ciboriumi. Gërmimet kanë dëshmuar se kisha e ka origjinën nga shekulli i 8 dhe ka me 5 faza kryesore ndryshimesh në zonën lindore të kishës, sanktuari, deri në shekullin e 13. Me interes për historinë e monumentit janë edhe fragmentet e ndryshme të pikturës me motive geometrike, bimore dhe kafsh, murale, sidomos ato të shtresës së dytë nga të cilat ruhet një fragment i një lutje në gjuhën latine, e datueshme kjo në shekullin e 12. Për të patur njohuri të sakta mbi ndryshimet në kohë të kësaj kishe për vetë rëndësinë e saj, në vitin 2019 u zhvillua një fushatë posaçme me synimin e kryerjes së sondazheve të nevojshme për të patur përgjigje të sakta. Ato u kryen në dyshemen e fundit, aty ku kishte gjurmë të altareve dhe të objekteve liturgjike dhe në zonën e sinthronit. Përfundim me vlera është se ndërtesa nuk ka pasur ndryshime në anën e jashtme të saj apo edhe smadhime. Sondazhet nxorën në dritë një sistem tjetër shkallare jetë më pashme dhe 6 shtresa dyshemeje, një ndarje të saktuarit me kangjellat dhe pjesë të mobilimit liturgjik në zonë e apsidës dhe altarit, me ndryshimet që psonte në kohë nga forma të thjeshta në më të organizuara. Por me rëndësi ishte edhe gjetja e një bankete, sinthroni fillestar, nën atë që i takon fazës së fundit dhe që është në dukje. Ndërhyrjet në shtresat e dyshemes dhe shkallaret përfundojnë kur mbyllen hapjet mbuluar me hark në murin verior dhe ndërtohen banketet në murin verior, në atë jugor dhe perendimor. Ndërhyrje e mëvonshme është thjesht mobilimi me një suva me ngjyrë të bardhë, që njëson brendin si pas ndërhyrjes më parshme. Ishin këto ndërhyrje të her pasershme që i siguruan jetëgjatësinë kishës në shërbim të komunitetit, një herazi edhe një dëshmi me vlerë për historinë e mesjetës shqiptare.
të shohim tani kishën e Shëngjergjit. Ajo ndodhet në një territor në juglindje të pjesës ullë të vend banimit ku ngrihej katedralja dhe ishte një erazi edhe një sektor vareze. Në juglindje të kishës ishin rënoja të disa ndërtesave që pas gërmimit kanë rezultuar si pjesë të një kompleksi punishtesh artizanale. Kisha e Shëngjergjit është ndër kishat e vjetra të vend banimit dhe paraqet në plan një ndërtesë një nefshe me përmasa 10 me 5 presje 5 metra me mure 75 cm të trasha, të ndërtuar me gur me madhësi mesatare dhe të lidhur me dhaç. Ajo ka qenë mbuluar me struktura druri dhe me rasa guri, siç kuptohet nga prania e tyre mbi mbeturinat e rrëzimit në brendi të kishës. Dyshemeja e nefit është shtruar me rasa guri gëlqeror mbi një shtresë llaçi gëlqereje. Si zakonisht në anën lindore, është apsida gjysmë rrethore, muret e së cilës ruhen deri në 1 metër e gjysmë lartësi dhe është ndërtuar me gur mesatar të lidhur me llaç gëlqereje, e cila ngrihet mbi një dysheme më të lartë që i takon sanktuarit dhe që shtrihet afro 1 metër e 80 cm në drejtimin lindje perëndim nga muri lindor. Nga ndarja e dikurshme e sanktuarit nga nefi, ruhet një fragment muri pranë murit verjor. Edhe mbas rënimit të kishës, ka vazhduar varrimi i pranë saj. Ndër objektet e gjetura në varret, po përmendim stolitë datuara të shekujve të 6 deri të 8 dhe disa moneda argjendit perandorit Mihali i III, 842 deri 867. Në vendin më të lartë, Akropoli, u gërmua dhe një kishë një nefshe. Gjithashtu një nefshe ishin edhe rënojat e kishës së Shën Teodorit me varrezat e saj në perëndim të katedrales dhe ato të Shën Janit në perëndim të kishës së Shëngjergjit, ku në territorin ndërmjet tyre shtrihej varreza. Por me interes është edhe dukuria e vërejtur se grupet e varrimit në Koman, të cilat ndodhen në sektor të ndryshëm të vendbanimit, janë të lidhura posaçërisht me kishat respektive. Kërkimet e përbashkëta të shqiptaro-francezve në Koman do të sjellin të dhëna të reja për të kuptuar më mirë historinë e vendbanimit nga periudha antike e vonë në periudhën mesjetare. Besojmë se ky zhvillim gradual nga fillimet e mesjetës hershme është rezultat i lëvizjeve të popullsisë vendase për t'ju shmangur dyndjeve slave të fillimit të shekullit të 7, duke kaluar në vende më të sigurta të cilat zhvillohen duke u kthyer në qendra të rëndësishme në luginën e Drinit, me ndikim në territore më të mëdha. Krijimi i temës së dy rrahut në fillimin e shekullit të 9 dhe që përfshinte edhe këtë zonë, apo edhe zona të tjera në territorin e dikushëm të Prevalit, dhe ndryshimet në strukturën e vendbanimeve, kanë prur nevojën për krijimin e një peshkopate që dëshmohet në mënyra të padiskutueshme edhe nga prania gjatë shekujve të 8 deri të 13 të katedrales të pajisur me Sinthron. Në këtë rast, kërkon përgjigje pyetja e natyrshme, cila ishte kjo peshkopat? Duke studiuar organizimin kishtar gjatë mesjetës në këto territore, bashkohemi me hipotezën e Zotit Nalbani se në Koman, Kalane Dalmasës, ka patur selin në shekujt e 8 deri të 13, peshkopata e Pultit. Më vonë, do të përmendim Konstantin Porfiro Gjenetit, 913 deri 959, ku përmenden kështjellat e Durrësit, Uliso, Ulqinio dhe Antibari, por pak më vonë në notisje në 10 të Daruzës, që datohet rreth viteve 969 deri 976, koha e sundimit perandorit Cimiskes, në listën e peshkopatave në varësi të dy rrahut, jepen edhe Diokleas, Skodron, Drivastu dhe Polathon. Por më vonë, akoma në vitin 1062, në një letër të papës Aleksandri II, përmendet edhe peshkopata Polatinensem. Përmendja e kësaj peshkopate vijon gjatë shekujve deri nga mesi i shekullit të 14, kur quhet Polatensis Minor, me qendër në Sarand, dhe Polatensis Major, me qendër në abacin e Shën Palit në Kabash të Pukës. Kjo ka ndodhur me sa duket për shkak të rënies rolit Komanit në kushtet e reja ekonomike dhe sociale pas mesit të shekullit të 14, kur krijohen apo forcohen familje feudale në veri dhe qendrat e tyre kthehen edhe në seli peshkopale, Danja, Sapa, Balleci. Por duhet pranuar se ka një pështjellim në listat për peshkopat në Pultit për periudën pas mesit të shekullit të 14.
Sot, në vazhdim të nën temave të kreut të tretë të librit Kishat e Shqipërisë me autor Aleksandr Meksi, si që po citojmë nën temën aktuale, Kishat një nefshe me Çati Druri, lexuam këto materiale, Botrinti, Kisha numër 1 dhe Kisha numër 2, Kishat e Komanit, Kalaja e Dalmacës, Kisha Katedrale dhe Kisha e Shëngjergjit, pjesa e 24. Ju kujtoj dëgjues nderuar se herën tjetër do të përshkruajmë këto objekte të kultit. Drishtin, kishën një nefshe jashtë mureve, kishën trikonçe, kisha e Shënsergjit dhe Bakut në Himar, kishën e Shëngjinit në rrushkull të Shkodrës dhe kishën e profetit Ilia në Buhalt përmetit. Deri atëre, miru dëgjofshim.